Amanet or Bob i Kongit, di o nel mërmi kujim, u shithet dhe tëtë shqiptar u të vdesun në mërgjim, let ma qojnë ku komen time, që të prëvetet në dherën në tim. Se s'ka dhanë në këtë botën, rrët e rrotën gjithësis, që prejt këtë trupin tim si ku tokë është qiveris, të pjallë i fafaiku, tek për diste me nëri. Larga dhevët në matë liris, aj minister ishtë qiveris. Got your first.